Broma. Oh, jëmë ljodh, jëmë ljodh. Je ljodh. S'po më kuptujnë. As po ta marrin vesh botën, a? S'po ma kuptujnë botën. Imaginona im shkova në shpite me hi, ishin që ubijat e kishin e pijat, perdet, tu e fshi, thashoj motër në dimër që ajin të bu. Jo vla, se ta është vinë gra me nejt Black Friday. E pse me nejt e ju për Black Friday, du të më shku atje? Po thash gra për Black Friday, ke qëkoj shiture. Po dhe? Me blenaj se ma lirë. Sigurisht. Jo vla, sa të shkojnë ta i mushin keset, po? E ta një për i nati kishe kalium ka jë. E erdhëm ju po pak e mos na gjojnë pa fshi. A mi ju po gjelodh. Po me ta kohë shpijën. Dhe me kjus kini shku me nejtë në këllun. Me shku me blijat jesene. E na kina pas parët e kina blisht të sene për Black Friday. Qatë në qatë nervus dola jashtë. Ja mos. E takova një zoje më shume. E meqme. Mos u botha me lukë nervus. Katër sene njëtë të buj nervus. Që janë? Gruja e shtirë. Rruga e vogël. Poja e ligë, edhe shpiri ku flejna më koni hullë. Katër senë të bujë nervës. E ta shqy dhe me funksionu një lidhje moshkulli edhe femra, kjo është shumë thjeshtë. Është psikologjike. Njoni është psiko, njoni është i logjikshëm. Njoni psiko. Kur më së lykë të cilë është ai psiko? A jo, a? Kur të më së lykë? Leja dhe ne dhe ne. A bënë... Gjoke, a bënë të kështë, a rejnë moshkuj? Tha rejnë. Ne ima bozi, a rejnë? Jo! Rejnë. Jo! Tha shjumërë, ne ima bozi, burë me kravatë, nuk rejnë. E të lutëm, po shife. Po haj, mës me pas rejtë. Tha kur të s'kish mujt me morë gru mirinë. Gjusë, ta ka rejtë mirinë. Se femrat dashurojnë me veshë. E moshkulli dashurën me pomje. Pra të të femrë të lyhen, e moshkulli të rrejnë. Mosh, a dhe që të të tina la? Sof të bunajnë, shumë të. Shumë sof të bunajnë. Edhe kalofini i rrëdhës, që që se kem të mërdhi, po të kalzenajnë shumë të. E ka bletë ri? Po, a? Edhe a ke po para viti tri, gjithë prishë televizori. Po. Me cjebe, me këllice, që ishëm. Si shkoj shumë taj, halo pa i ndirë, lompa theke. Dike? Lompa, 40 euro, 40, së mujke merke. E këthej shumë të shpia, si budol ka 2 vete moj shumë. A me ka s'kopa? Peshku një koblën, peshku një koblën. Peshku më dhe ke lompën, ka 2 vete moj shumë. A përse mirë thoni, regjisori, për dhe dhe qka u prish? Qa për dhët? Tha dhe, që shta, ga s'kopa, a? Jë, ka s'kopa. A, ka s'kopa? Ja, kje ka pos pa njyra televizorin. Na këna pos me njyra. Edhe që e shumë shpe, po këta të mjetë gjurë. Zemrën, ata zemrën e kam për pupëll. Krejt televizionet e njerëzve i ka ndresh, vishë dvetë një. Ja, dhe. Imaginoje, ku shkën të elektricisti, shkën të elektricisti, krejt dritat shpe, për shambullaj vjen t'i dhezë. Ku shkën shpe të vetë qyqja, me hinë mrena, me të bateri telefonit të hinë mrena. Gjënë se kam që të rritë me dhe. Imaginoje, problem. Najmë. Lemza. Lemza? Ha? Po të kujton dikush a qka? Ren është ajo. A po? A di që që është ajo, si me ta cingru me privat numër. Po? A ki po marë dhe me shumë një telefon me shpalidhe, a po që me numër ja cingru shumë me bo marak, dikush që po menon dikush për ti. Na kina qëtë me menu dikush. Pa, tërë qamë shtje, Lemza. Pa, s'na formohet kërë kush di. Po më përmena i kush me siguri. A po dhe? Në është ta Silva. E ku më taku dhe një femën. A më mi ka qitë kushtet. Cëllat? Kushti porta, melon, cigarën. Ha. Unë i qetë, vishë rafsh. Okej. Kushti dytë, ta milion shukët. Okej, u kryo e punë. Kushti trekë, mës me dollë ta fërca, fërca. Thash, u kryo e punë, okej. A ki tha dhe naj kusht tjetër, thash, po vishë një kusht e kam. Kljo krej ty dhe shkaj vishë vetë. Ma mi, krej të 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 milion.
ndryshoshe, më premtoje zoto i këshku. Zoto të se të vres që të vish, e të put të të vus si për her. Ajo ti kur të vim, zemën ti me do tjetë veç pran ver. Zoto të se të vres që të vish, e të put të të vus si për her. Ajo ti kur të vim, zemën ti me do tjetë veç pran ver. Jashtë zakonshëm e veçantë, po gjithmonë ka një fillim, një shtjellim, një fund, po para të mbrëmjes. Sigurisht se këtu nuk është fundi, po për sonte ishte kjo e tëra. Leni mirë, e ndroni bukur, gjahunin e pasë, natën e mirë, miru pasë një javës tjetër. Natën.